Aki már trap, oké, elprofondolj mi nem. Apu? Kone? Akinci rossz? Apu? Miért som? Egy sofim kangen csős, mert leporos, én enzás, mert megvizet imen? Askoly mi kone? Ne, Nem kell regolni miért. De szívni. Apa, most tűnj el. Sieg olyan. Tehát meg paszt, hogy miért meg brúzs, meg paszt. Doktor Gjela me fjalte ëmbla dhe dorte lehtë, me brush dhe past, largon mikrobet nga dhëmbi i kanit. Qështë ke kalu? Ka një a përdoru shqimet shëndechme, pëm gjithmon? Ka njerë po, ka njerë ma shpesh po, a? Qka për të pëlqen me tja, po në qëtash? Mol, darda, gjithat, a? Do, qka është kjo? A është të shëndechme për dëmbët? Po? Edhe mol është të shëndechme? Apo? Edhe molën, edhe një darë, apo? Të trija. Edhe tash e kemi një befasi për ty. A na ke sjell një pata? A për për qaf? Një poroshe? Bravo! Shatë më shatë. Një poroshe apo? Hajde, apo na bashkan gjithë shto? Hajde, o na? Një poroshe? Sot kani ka qenë vizitë e dentiste? Edhe kemi bisedu për ushqime të shëndeshme dëmshme për dhëmbër. Për pastrimin e drejt rregull dhëmve dhe për raportet miqësore që duhet me pas fëmijët me dentistët, apo? Po. Apo, tani? Edhe kemi kalu shumë mirë, kemi pastruar dhëmvet, kemi pastruar edhe një dhëm ku është ka fillu pak me u prish. Edhe kemi kalu shumë mirë, apo? A kemi marrë prap? Kur do që ka nevoj, vjen, apo? Që shu zendja e kanit? Zendja e kanit është shumë mirë. Fundi, çdo herë është i lumtur. E sa lehtë e kaloi kani vizitën e parë te dentisti.